Nëse duhet të motivoj diçka, sot duhet të jetë kjo. Vani, gjyëtërin gjirë jam sëmur. Po duke u qetësuar me sëmundjen time sot, mendova që do ta ndaj këtë mesazh me ju. Nëse doni një motivim, mjafton të mendoni këtë. Nëse ju për 10 vjet apo 20 vjet më tej jetës tuaj, a do pendoni që sot i mata kisha bërë, isha dhe 100% asaj pune, apo asaj karriere, apo hapjes së biznesit. Po sikur ta kisha hapur biznesin, çfarë do ndodhte? Po sikur të bëja tëlltim, çfarë do ndodhte? Po sikur të mësoja të gjuhën e re, çfarë do ndodhte? Po sikur të filloja fizikulturën, çfarë do ndodhte? E shumë. Pra gjithë motivimi që ju keni nevojë është po sikur. Ndonjëherë mund postoni rrjetet sociale dhe nuk ka asnjë lloj shikimi, nuk ka asnjë sukses, edhe pse po mundoni pa fuqishëm. Ka mënyra, pra mundoni, përmirësoni, editoni, lexoni, mësoni, shikoni video YouTube, por të paktën vazhdoni. Pra nuk ka rëndësi sikur 200 shikime, 100 shikime për video, sepse mjafton ndonjëherë një video të bëhet virale dhe komplet biznesi, jeta, çdo gjë trajektori jetës tuaj të ndryshojë. Nëse unë nuk të kisha mësuar anglisht, unë nuk do isha njohur me burrin tim amerikan dhe nuk do kishim rënë dashuri bashkë unë të lëvizja në Amerikë. Nuk po them se kisha ëndër Amerikën, në fakt nuk kam dashur asnjëherë të vi në Amerikë, po ja që ajo unë duhet vazhdoj të mësoj dhe perfeksionoj anglishten, e bëri që unë të vi ku jam sot. Nëse unë nuk do kisha dhënë shans hapjes së biznesit, isha dorë nga korporata, nuk do isha bërë sipërmarrëse, nuk do kisha arritur një audiencë kaq të gjerë, mbi 200.000 ndjekës organik në rrjetet sociale. Nuk do kisha patur mundësinë të shfaqja në televizionin televizive, të ndryshoja jetën, biznesin e shumë sipërmarrëse shqiptar apo tuaj nga tërë bota. Prandaj vazhdoni postoni, edhe sikur mos të keni asnjë benefit, edhe sikur të duhet 1 vit, 2 vit, sepse nuk e dini kur mundësia do ju trokasë në derë.